për të parë si më të vetë. Dhe një letën e balë këpër së zërbanin, se në dalë edhe emri jo të një. DPQ-s Elbasana si ta kesh, ka problema për lani në rrugje. A i tha që t'ja u lamu nga t'ja bojnë me përzërban lani në rrugje, për nga i toni tha vetë. Këtë më si ish. Ojtë, një fletë të shkëm.